War es gerade so vor, Mama. Joker, ti jam kësha lukë vlerë liva. Malik, falem ndiri. Oh, where am I now? Where are the lights? Saw here. O, Gjoker qa ji, mërë këfar njëri i kështë. Hajde, hajde, përde, përde. Se për në me rrinë, sa se këfar thive, ha. Hej, komplimente se për duke të bukur, së të zdi pse. Për më duke të berberi në pas kënë ru. Gjoker, faleminderit. E kolli të kiri me lule. Po, e të leje që e kolli me lule, po. E kolli nejen. Apo duka më i mirë se ta? Po. Nuk Ke a vit. këtoj këto, o, po i bukur këtë qëni. Rëgoj është në sezonë. Gjoker, faleminderit që. El Prishtina, pandit. El Princesha, së pas El Prishtina. El Princesha, thank you, grazie. Snipe? Po në screen. Pa screen. Ashtë e vërtet, se kërë kene vogël prima në ke dalë me lypë lopë të dhe ke hupë ti, kanë arë lopë vetë të shpia ti s'ke arë 4 ditë ke hupë? Ju bëshfarëtë. Ishtu më Te taj me një... përskri në e kërtë? Zot nërë u i prej të keshit. Po që më kaj... Punën, ja he burë, ja he... Ja, e bu. Që kjo arun i fiton veç me arushen. Për livellin. Po pëse me ty në fiton? E kjo bo 33 livellin apa, maj, mëmi. A, e në rej livellin të unë e bësi. Jetu, falim diri. Ma shku e ka co famër? A, e. Ke përfonua dhe tim të bojnë... Rune, rune, rune njës! Rune! Dirët. Kuku, kuku! Hej, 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 hej! Dëra të thoft! Dëra të thoft! Pa maj muni! Hej! Dëra! Dëra të thoft, jo rabi, më në majmon! A të ma që skrinin, apo të hop skrin? Jo se kum hop, se se di për shka tha me bë skrin. Farë thivi! Po ti a la se ke marrë vesh se jetë lujt me matë bukrin? I bukur. Bandit, ku shumë emër që di që më do të cel my na my na me? A, oh, kjo që sa të vjene zë. Gjokere, dje, jetu, unëzër, falemendeje, falemendeje shumë. Atë ka të fama për zotë në malë, këthe dhe herë të lupë, se le nëmë, këthe dhe herë me lupë. Le në TikTokën, si e për TikTok ti. Këthe dhe dhe herë me rritë lupë të, le në TikTok. Me, po. Pa ndihet krejtë vi rritë zotë. Farë ti, veq është ma mërë gjujen. Po për zotën e madhe, e din tonë Shqipënia se mi i bukur edhe i fort.
E shos një... Po, buçkullu është. Po, është zotën, falë se po të thëmë, se kam për pëndim, pra zotë, po pëse së ullësh në divana, po të më rrinë kam të tokë. Barba i muni, bre. O te, tyre punët të tua. Ty a po të më rrinë kam të. Më prish vingë, sa të më ka morë ljujen flesht. Po ti i mirë je, veç... Orkideja, di kush je. Orkideja je. Dhe në 19 vjeqë, mansurës jam shefshin kakakollën, maja për kërëferët, së mu i keme më rrënjë. Ani, ani. Qërë më e vejte në dëngi vengë? Dhe në 19 vjeqë, s'ka mujtë me më rrënjë maja për kërëferët. Ta shë afra një karrige e kopë. Lori, faleminderit. Oh, faleminderit. Jeta. One more, guys. One rose more, please. Oh, dhe kësha unë, o zotë sa i meqëm. O një janë glishtën, bre. Hajde njerës, për dhe, për dhe! Qërja buksin, thivet. Këm ka dalë buksin? Aha, buksin këto. Që patatin e karo? Sa e kënë lënë u apë në buzën? Jërë shumë, për zotën se si zhunë kërshë... Ajde njëzë! Jërë shumë se si zhunë kërshë sajë, nuk i zhunë kërshë sajë, besë! Këtë uzer, fale më ndirët, help me! Oj, nuk i zhunë kërshë o njëzë, për zotën, më zhunë shumë. I ka të sofë pa më malësërës. Pandejt, besë nuk duhet më pasha zotën. Princesha, grazie cara. O besë, fandirë. Mosë shpenzo, bro. E rëpës jë shpenzu, bro. O, mënsure. Sa le ki ka dhanë me qenë një bukur si jonë? Po, shatë zë. Po, si sha dukë si ti korë. Në dhe pyqja pëse, se pështin hunë gjithë e ka. O nuk gucë e kësë duhet, në bravë zote, veç bëjnë i halëmës, në i budalek e sëpat. Pyte pëse që jeshtë si burë. Ajde për zote në ledzoa po adashe, mua betë këtë. Pratëm dhejtë kësh për mene për ty. Mua betë këtë kjo, bro. Këtë për mos më në kërkoshë. Mërë, të për ty që e fletë kështë. O, dija, uri me ditë lindja dhe një qëntirat lumëtra, me familje, plat shëndete, dashurie, lumëtëri.